Bashkia e Durrësit ka vendosur së fundmi të zhvendosë në një terminal të ri në stacionin e plazhit në Plepa disa nga linjat e transportit interurban. Në njoftim përcaktohen të gjitha linjat me destinacion jugun e Shqipërisë, por nëse I referohesh listës, në të përfshihen edhe të tjera. Për qytetarët që do të udhëtojnë në një nga këto destinacione, fillimisht duhet të marrin autobusin e plazhit për të shkuar në Plepa, nga ku mund të udhëtojnë më pas në linjën përkatëse. Të papërgatitur për këtë ndryshim, duket se ata që përdorin linjën interurbane janë gjetur përpara një fakti të kryer. Nga ana tjetër, automatikisht për qytetarët çdo udhëtim do të kushtojë më shumë, pasi tashmë duhet të marrin edhe autobusin e plazhit. Më keq është tani ne në qendër këtu. Po duhet të harxojmë më shumë para se duhet të shkojmë deri në Plekë apo jo? Po. Çfarë bëni? Po rritet, dhe unë rritet, po sa. Rritet pa arsye se autobusi plazhit. Do iki cepën godem. Sigurisht, rritët. Nga 31 maj, që autobuzi linjave interurbane drejt jugut të vendit dhe jo vetëm, nuk niset më nga terminali pranë stacionit të trenit, por nga vendi përcaktuar në plazh në stacionin e Plepas.